fotografi? Thjesht pash një foto ishin në St. Moritz, në një vend shumë të bukur në Zyrin, me bar, me një... Ai hoteli i shtrenjtë që një jetë kështu po. Po, edhe shumë hotelet shtrenjtë aty në fakt, edhe një zemër të madhe kështu nga mbrapa, edhe këto të dy që po puthëshin, edhe në fakt... Në skenare kishin bërë këta që ta shtije ti të shtrenjtë. Por, unë thjesht nuk e prisja kur këtë gjë, thjesht e kam parë, edhe... Po, të ndërkoj që pse isha aty? E kam parë në Instagram, right? No, në foto. Dhe e kishin postuar? Po, po, ai e kishte postuar, më kupton? Edhe unë ashtu e kam marrë vesh që ai është lidhur prap. So, a që ishte lidhur prap, pra, jo që në ndërkohë nuk ishte me ty? No, no, neve ishim, ishim darë, thjesht me, dhe më thënë, nuk mendoj se do pajtoheshim. E ke parasysh neve femrat nuk i lejmë direkte me ndjenjë, edhe pse nëse dikë e lejmë fizikisht. E kuptova. Kështu që kështu ndodhi. Ndërkohë që ti kishe shpresa ende që mund të riktheheshit me njëri tjetrin, sheh këtë panoramë. Po, shoh këtë foton. Edhe unë kështu thjesht u mbledha kështu në lotus position, kështu si lind, kupton? Me një dhimbje të tmerrshme. Edhe unë thjesht kam marr mamin në telefon, nuk merja dot frym. Mami im e ka kuptuar çka ka ndodhur, sepse mamat janë shumë intuitive. Edhe thjesht më thot, çka ke parë, të lutem më dërgo foto, dhe unë ja dërgoj foto dhe më merr në telefon dhe më thot, unë fiks kështu e kam tekstin të kënga, që marr mamin në telefon sepse nuk e duroj dhimbjen se shpirti im ra në fe. Edhe i thot mami që nuk krahasohet me ty. Siç thonë mamat ose shoqet, ja kjo është problemi i sistemit, që jo nuk krahasohet me ty, pse duhet krahasohet? Nuk ka lidhje, është më e mirë, është më e keq. Un jam një perëndesh dhe ti je një perëndesh dhe të gjithë femrat janë perëndesha.